Bukë shkelës. Nga një djalë shembull, t'i bëj moral nga mëngjesi deri në darkë, krejt zezat, ça i ka bërë, t'ia numëroj, ti jo. Po more burrë, po t'i numëroj krejt, ça ke bo ti këtu? Unë bash unë. Po t'i numëroj ça kam thonë. Se ka, e, a kupton se ça po thu mor bo, sa e Po more, a po kupton ti, a po kupton ti ça ke bo? E, mirë ça bone dje, tash po do me e qitë keq. Krejt banorët e kësaj shpije. Krejt në Shqipni po do me e qit kam marr pjesë se kam ditë se marr pjesë këtë vend. O le Shqipnin ti o bo. Po kush ka mend me të kuptu ti, unë e di se çfarë do me thonë o bo. Se kam ditë që marr pjesë në një vend dhe njerëz foli kaq ka do me na qit keq neve ti. Ti do me na qit keq neve. Se të majti Rozana afër, të majti Egli afër, shkeli mbi veten e vet vetëm me të dhanë ty lojë. Të gjitha vajzat kanë cilësu si vlla të vogël. Gerta, i kam pranu une, i kam pranu une, i kam pranu gjithmonë. I kam pranu. I kam pranu. I kam pranu. Ti ke. Ti ke. Ti ke. Ti ke. Shtyna kur dush. Kur dush. Ça i the Rizartës? Jo, unë po t'i them të miat. Unë veç t'i tham. Kam dy situata që jam keqkuptu. Je keqkuptu? Prit, më le ta shpjegoj. Je keqkuptu. Kam një përshtypje që e kam fol me Aldën, një përshtypje të gabume për Rozin, i kam kërku falje, edhe një shembull të marrun keq, e pranoj super keq, po shembull i marr mos m'u bo si i keqi, mos me përfundu si i keqi. Shembull, se unë me dash me të sha ty e kam ma të lehtë me të sha e me të kënaq. Okej, i mësova, ku i paske mësu këto sene? Këto gjona, Janë dy gabimet e mia. Në rregull? Këto dyja janë, a? Këto janë dy gabimet e mia, kam kërku falje dhe kam marrë faljen. Për tjera, s'kanë lënë gjë pa më thonë Egli, s'ka lënë gjë pa më thonë vëlla. Okej, okej. Gjë pa më thonë se më ka lënë.